Përshëndetje miqtë të emisionit për kulturë këtu në RTK3. Sot do të flasim me drejtorin e baletit kombëtar të Kosovës, zotin Ahmed Brahimaj, për premierën që u dha këto ditë në teatrin kombëtar të Kosovës dhe për shumë probleme që po përballet baleti i Kosovës në vend. Faleminderit. Ju e dhatë premierën e shfaqjes së baletit Le Corsaire dhe është bashkëpunim i katërt me të njëjtin koreograf. Si ka shku? Fakt kjo është me në aktivitit premjera e tretë, të kemi pos dy para pushimeve, të dyja kanë qenë sukseshme. Kjo është një nërë premjerat e më të fështira që mund që i ka baletin për gjithësi, në më në repertori i baletet botënore. Kjo La Corsaire është balet i repertorit botënore ku hapet në për shumë shfaqje, në për gjitha skenat serioze të botës. Koreografi ka qenë Izrael Rodriguez, ja kemi bërë pseudonim Gashi për shkak se ka qenë kjo hera katërt bashkëpunoj me to dhe ka qenë i suksesshëm, kështu që mbrëm ka qenë i shfaqjeshëm me të vërtet atraktive, artistikisht nivel, teknikisht shumë nivel, dhe mund balerinët e kanë kryer punën në vetë njërë, ja zakonisht njërë profesionale për shkak se o lypet shumë, dhe mund kjo shfaqje zgjatë në për teatra që kanë skena, që kanë shumë balerinë zgatë 2 ore gjysë, por ne me morë vesh pra një vitit që kesh faqe të zgatë dikon ofër 1 ore për shkak mundësive tona që kemi, dhe mon skena vë zhveshtorët gati o sala o shtrime dhe jo e mirë edhe numri për pak ma i vogëli balerinëve cilët ishtë do të më konë, por me full mbrom ka qenë me të vërtet spektakel, ku publiku e ka pritë shumë mirë, edhe ne jemi shumë të lumtëm që e kemi arritë në shfaqjet këti kalibri me dhënë aqë mirë në Rom Teatrë Kombëtar. Me thamë që është hira e katërt që bashkëpunoni me koreografin Rodriguez. Çka mund të na thoni rreth këtij bashkëpunimi? Po, ndërgjoj ne shpesh herë, domthonë bazohem në mik, në dikush na propozon ai koreograf, se ne e kemi mas luftë, kemi fillu mu hapë, edhe kemi reformu trupën mas lufte, kështu që ne nga kam prozu, herën e parë, shfaqja ka dalë mirë, dytën edhe me mirë, kështu me radhë, kështu që suksesi i tina është ai që e ka prumë ato ka të herë, kur gjo tjetër, në mund, me që ka qenë i sukses shumë i ka bërë dhe dy shfaqet baleteve, botënore, si o Spartaku, Don Kishoti, edhe një tjetër ka bërë latinoamerikone, dhe të tëtë është koreografi cili e ka dëshmu vetën pra neve, pra publikot tonë, pra ndaj edhe i kemi bërë 4 shfaqe. Është koreograf kubanez që jetë në Amerikë, punën në Amerikë, edhe po ka suksese. Sa është e shtirë me marë koreograf për jashtit? Sepse ju qëndroni dëptë me financa? Po, me folë drejten, asë një koreograf të na nuk vjen për më fitu, për gjëtë, më fitu pare. Dhe më në gjithë vidë për shkak se din gjenjen tonë, ne kemi bërë një rjetë meqve në për këtë botën, më i më thonë lirisht, cilë të i të regojnë një anjë tjetët për situatën tonë, dhe ardhja aty në këtu në përshtimë, pomja e punës ku punojmë kushtet tona, i bënd që mësë përkërku për gjithë madhë, e dyta, seriziteti i trups dhe angazhimi i gjithëve, dhe mënë, pa dalnim asë njëherë pa pauza, asë njëherë pa lëndime, dhe mënë, nëse lëndohen, vazhdojnë me punën, dhe mënë, nësë kemi anullu asë njëherë, asë një shfaqë, asë një profë, kështë që seriziteti i balerinëve, është taj që edhe mirësjerë dhe atyne ndaj këtyne të hujve që vinë të na, është taj që i këthen prapë në Prishtinë. Ju për pas që përbalni me probleme për prova, ku mi mbajtë provat, përbalni edhe me problemin e madhë që nuk e keni një objekt jujin, a ka di qka konkretën këtë drejtën? Po, faktikisht, Kuvendi Kosovës, 68-ën ka vendosë që me themelu baletin, të mund 1968-ën, edhe në bashkëpunim me teatrin popullor në Sërkona kanë qënë një gjeneratë në shkollin në Shkop. E kemi kry, edhe jemi asë i pjesë e teatrin, në mund trinisi artistike kemi qenë atë korë, na jemi në objekt tonin. Por, këj objekt është i vogël, është i vjetër, edhe jemi dy institucione kërë e shfridzojmë. Kërse për këtë teatrit edhe teatrit tri, që ishtë duhë mu maru dhe tash, përshirë që njëzit tonë që merën me politikë faktikisht,
ata vetë kulturë që janë kulturë mirë me politikë, nuk kanë dhënë ndaj përparësi kulturës, siç nuk I kanë dhënë shumë edhe arsimit. Prandaj, unë jam kogja pesimist që nuk do të rregullohet shpejt kjo punë. Edhe jem shumë euforista, dhe mund mire me euforista, thëm që I përbojmë ku me diska nesra ftofemi, teatrin e marojnë njërë që kanë strategji, njërës që dinë që adojnë më bon, njërës që njojnë problematiken e kulturës, këtë të na po mdojnë që asë njojnë, asë nuk dojmë e di, dojmë e kry ka një mandat si ministrë, si kryeministrë, si president, me kry mandatin, edhe që atë mandat mushin me shfizutit që është, po jo me që unat për para. Unë e më bindë që të moshën timet vogël, që njëzit tonë nuk për dënë shtetin, po vetën për shtetin. Se ajë që e dënë shtetin, ajë këshyre për të nesën që apëndohet, që atë më bëngë. Jo, për sëtë me shvizu, a këto faktikisht nga përshojnë parlamentin, në cilë është teatr me dhe tjetë teatr. Si e shetë I zgjidhjem, pëse po mungon vullneti institucionëve për mindu mu fushat e kulturës? Po, unë mendoj që nuk ka përgjithsi, nuk ka përgjithsi kërkushkokuj. Bëhen shumë lëshime, bëhen shumë gabime dhe kërkush nuk I dha përgjithsi kërkushkokuj. Dhe thëtë, mund t'ja përgjithsi një njëra t'ja I thjesht me një problem vogël, po këta që janë që dhe që në shtetin, dhe I sëtë nuk ka dhënë kërkush përgjithsi, pra ndaj edhe nuk dojnë me mërzit vetën. Dhe në fjollët I kanë shumë njëra qaj që t'vjenë. Ministrë më spori me njërë, thëtë pëmërojmë të atërë në përjes e baletit, gjo që jone, ju thëmë gjithmonë, 5-7-2 që të fjalli këmë dëgju, edhe të kanë më vazhdu edhe tjerë ministra mas juve, me thonë. Kështë që, u menoj që pa përgjithsia është edhe jo dashuria ndaj atë dhejut. Të këthemi pak premierës, si u prit nga publika dhe a do të ketë repriza? Po, premiera u prit shumë mirë, me folë drejten se nuk është nështa me thonë të bashone, por unë jëmë shumë I knoqën, shumë I lumëtën që një shfaqe të këti kalibri, në këto kushte, pa budget, pa gjitha që I mungojnë të otrit tonë, më dollë një shfaqe aqe mirë edhe aqe shumë me dorës publiku, unë mojë më thonë që lirisht kemi vend për mu lavdru. Sa e dojnë Kosovartë baletin, me që e dim se vetën Prishtina ka trupë baletit? Jo dhe që ndra tjera. Po, baleti është arti I fështirë s'kenek, edhe përveç që është punë shumë e modhe sistematike që dhëtë më bëhë dhe posë edhe bëgjet. Kosova nuk ka kapacitet me bëhë dy trupa. Kosova nuk ka kapacitet që trupë që kemi me ngritë nivel që duhet, me plëcu kushtet. Ndoshta në kishim, nuk thëmë që jemi dvorfën si shtetë. Po jemi të papërgjeqëm, dhe mund kjo është papërgjësia jonë, është aja që këta tri I mysi në përpëdrume, më ushtru përgjëdhet në përpëdrume, edhe më dojnë skenë një skenë të vogël, me bëgjetë shumë të vogël, dhe mund me roga jashtë zakonisht të vogla, që se baleti është artë jetë shkurt balenimin në skenë, dhe mund e ka stajën e beneficumë, që ose nuk vlerësohet për që të 20 vjetë që lunë balet, 20-25 vjetë, ajë dhe në penziantën e, dhe mënë moshën 4-3-4-4-4 vjeqore e kryin karierën, por këtë të na nuk e di. So kemi kuadrët të baletit në Kosovë? Po ne kemi hapë degën e baletit në kuadrë shkosë muzikës si urgjensë, dhe mënë mas lufte me që ne kemi pas një pauzët dhe vjeqore gjendërata ime, në kanë qitë faktikesht. Në të ko, pej teatrit edhe në baleti shumë shpet, balenin që së shtrenjë dhe bdetë shumë shpet shkatërohet. Plus moshën e kemi pas, atë moshën e pjekurisë edhe më njerë, kemi kalur moshë të rritën. Kështë që e kemi obdegin e baletin kohë dhe shkollës muzikës edhe në gjithë ta që jenë të në trupë të një në qasaj shkollë. Mirë po me kohë ndrimin e drejtora në shkollë muzikës, ndrimin e drejtora në komune e kanë shkatëru shkollën edhe tash është në byllë. Në vend se me regullu statusin e ty, në vend se me qenë një shkollë baletit profesionale, si ko gjithë këmë bëtë 8 vjeqare, ne edhe ato që kemi pasi e rëkallën 3 vjeqare me ndërimin e sistemit arsimit, edhe masë asaj u shumë krejtë. Unë bëllë shkolla përshka këse drejtorati I arsimit nuk ka të bëj me teatr, nuk din që ka teatr, nuk din që funksionin në shkolla, nuk din që ka duhet më bon, por ata shkojnë zyrtarishtojnë si kur profesori I fizikës, si a I fizikulturës, si I baletit, baleti është artë, jashtë zakonisht specifik, edhe baletin të mësën ajë që ka ushtru vetë ka lujtë 20 gjithë skenë,
ne ishim parez edhe në shkum shkollë baletit në qënë me po, gjithë petagog që ishin shkollë baletit dhe kishin një tradit 350 vjeqare, gjithë ishin pensionera të teatrit të operës e baletit Parizit. Nuk ish asë profesor pa provoj. Kurse të të na, më jaftar më shku dhe në Shqipni me morë një diplom për koreografi, a koreografi s'din më bon, se s'din mas po e baletin, andaj këta në komun, jepin mësi të të ka fakultetin. Më kom dhe gjumë vetë që kam me pasë fakultetin në gjumë Shqipë, unë e pranej se ka fakultet. Dhe të është problemi që baleti shkollohet 4 vjetë shkollë ullë, profesionale, edhe 4 profesionale e mesme. Edhe ka që marën shkollimi i balerinit, si kur një sportist që mi thonë... Po shkolla o mbyllë në munges të kuadrove? Jo, munges të kesh menagjimit të komunës me pedagog. Po ministri, sa i keni kërku në tim? Cëllës ministri. Ku pishet e ata ministra që mërzitën për balete për ministri së arsimit? Pa jo, kemi qenë takim të ministrat të në kanë përëntuë. Jënë shumë mirë për fjallëve, me të vërtet jënë shumë oratorë. Edhe shumë të lezet që në plonë për shtypë, jo thu që e mërë shalla mu që me përqafë. Po nuk i qënë gjonat për para, asë si hapë si qënë për para. A keni shpresë që keni me hapë shkollën? Po, u shliru Kosova, nështë edhe shliru me dhe nërë. Jo, vetëm shpresë, po a ka konkretit i shka? Po, gjonat shkojnë, ka dole se njëzit, unë thash, kanë, mendojnë vete me kry qatë mandat që ka, nuk mendojnë me lonë di shka mëra pa vetit. Pra ndaj, i në shku gjonat se 20 vjetë mas lufte, mas me qelin të shkollë baletit, unë thash, në barez 350 vjetë i këshin shkollë në baletit. Po, edhe tjera, 98 vjetë jenë të qendrat Zagrepi, Ljubljona, Beogradi, Paraneve me balet, 98 vjetë. Shkupi dikun edhe një 50 vjetë, Tirona që është një 50 vjetë. Edhe i kanë shkolla. Tirona i ka shkollën e baletit, unë tash e kanë shkatru dhe ta në këtë sistem, për e kanë pasë shkollën e baletit matë mirë në Balkan, në shtetë balkanike, nështë edhe në Evropë. Koda që i ka qitë shkolla baletit Tironës, nuk mund është mi gjithë bashkë gjithkonë. I kanë 5 sala të ushtrimve veç baletit, përveç shkolla që i kanë klas tjera të mësimit për gjona tjera. Kërse na e kemi në pëdrëm të atët një sal, e cila s'ka aerosje, e cila më një zveshtore të veçaj që e mësu për dhe që pelset për njërës, aty sa njëri të deshët veshët, që aty e kanë kryo edhe shkollën, po dhe që aty i kanë përgati që fasit, që të farë ambienti edhe sët, i kemi disa që e kanë kry shkollën që i përshfëzojmë përshfaqe nuk mund më hinë nëse në budget, pëse shteti jonë në vend se me qelë një vend punë në baleta, e qelë një sekretar e shdiko nëse një punë tjetë një zyre kësë që dhëtë këgjohë. Zotë Ibrahimaj, me që po bëni krasime me vendet e rajonit dhe Evropës, si që ndrojnë profesionalisht ne si Kosovë në këtë aspekt? Trupa e baletit Kosovës, përse mund të bëjmë një krasim profesionale? Lirisht e bëjmë, ne kemë një trup shumë të vogël, krasim me trupa tjera, janë 24 që tashen hinë listroga 5. Mirë po, e kemë një trup që është sëtë për sëtë ma funksionale në rejan, dhe më se Tirana, Shkupi, Beogradi, Zagrepin se di, po qëto, edhe Zagrepin nuk është se kemi lirkem në tjetë mikun tonë, i cili është odheci baletit, dhe mon, i vetë mja trupë është që i ka 4 premjera në vetë. Qëta i kanë ka 2 premjera, edhe plus reprizat. Plus, ne nuk besoj që Shkupi, Tirana, Beogradi, shumë dalin, jashtë sa dalin në. Na këtë vetë i kemi posë, i mi kemi qenë për në Gjermoni, kemi dhënë 7 shfaqë në Gjermoni, në Berlin, në Hamburg, në Paris 3, në Bulgarin 2 qytete ka një shfaqe, tash kemi shku në Finland në 4 shfaqe, në 6 shfaqe jepim jashtë Kosove. Kjo është ambasada me modhe për shtetin tonë. Kër dhim shpiton, atërë në bjevleta të politisartë. Unë e mujë më thonë lërështë se kemi një publik shkëllqyshme, një publik shumë besnike, e cilën vazhdimësina për cilë, për që dëna të kemi sartë jepim shfaqe plët publik, shtë që na nuk ankohëm qytetarë, na i kemë qytetarët shumë ma civilizumë se politiqartë. Pavarësisht krejta problemet që po i nëmbran, po më tregat që keni shfaqë në përshëm vendet botës, edhe këtë javë dhe shkani në Finland, si po arrinë i tim bulon i shpenzime. Po, fakt, unë të thashë në Finland që ne kemi shumë miqë, si trup baleti, si balet komtarë. Dimoni nga institucionet apo nga sektori privat? Faktikisht, gati ku shkojmë,
shpenzimet e hotelit në jekon një koqert. Këtë herë biletat të aeroplanit në jekon në i ka jek Turkish Airlines me kërkesën e Finland, si kanë bënë si një donator. Jem 36 vetë, nuk jem numër i vogël. Hoteli në e paguin ata teatrës se një aeroplan. Një aeroplan shqiptar. Atje në e paguin hotelin edhe në e paguin teatrët, ku shkojmë se katër qytete, katër teatra. Qashtu kemi pasë në Gjermani, ne kanë pagu shpenzimet të rrugës hotelin, bile dhe balerëmi kanë vonë dhe ka pak me ditje. I vetëmi rast është në Francë. Me cilin projekt do të shkonim Finland? Do shkojmë një legjend për dashurin, e kemi bo me rastin e 45 vjetojt, është muzika e kompozitorëve tonë, do më në pjesë për kompozitorëve tonë, kostimet janë paka shumë tonat nacionale, koreografinë ka bu mjeshtër i malë Pluma Galiu, është mjeshtër, nëmonë, është një shtate. është faqen me motive shqiptare, me motive shqiptare, edhe ka dole sukseshme, sigurisht që ajë... Shka trajton si temë? Temën e tregon problemet e shqiptare, nëmonë, rjedhen e zhvillimit si kom, që ajo është tema kryesore. Nëmonë, mirë po, e ka zbërthu jashtë zakonisht mirë, edhe ajë është koreograf me eksperiencë, nëmonë, unë kërë këmë qenë balerina, i ka qenë asistent i koreografi, dhe më në vitet 78, dhe më është në Baku, është për gjithë do vjetë e mërë, ka i qme më artisti, mëritu më artisti, poplët artisti, dhe më është një nërë mjeshtit, por e kërë në dashërinë... E këni pasë në do një shtetë tjetër këtë shfaqje? Ja, se është që ne kemi problem me dalë për shkak bugjetit. Ne kemi qenë tash në asenë e Bulgari me shfaqen Gjuljeta Parameon, e cila është teme zhdukënëve, e cila o prit jeshtë zakonisht mirë, e cila o kuptu shumë mirë para 600 shikusi ka posë. Gati ku të shkojmë, përpiqe mu shku me nëjtë teme, e cila edhe që o balet modern, në gati gjitha shfaqet e balet modern, me tema tonat. Kështu që jemi përpjekë edhe përpiqem që na të dëshmojmë vetën, se na jemi kemi qenë me Romeo dhe Gjuljetën, jo me Gjizeli në Bulgari, jemi prit shumë mirë, po e balet është i reportajit botënorë, nuk është teme jona, por është balet klasik i cilë jepën në përkaj teatrët. Por kërse këto dyja që thash, edhe tjera që kemi qenë në Austrije, pasi, gjitha kanë qenë me tema tona, cilat janë edhe prejkse për njëzit që vinë e shojnë baletin, përveç që kënoqin si artë. Ku të fundit keni pas probleme financiare me pagat? Kemi pas që po kemi. Po vazhdojmë? Po vazhdojmë. Ne kemi qenë... Pse, ku është problemi? Problemi, Ministria Financa në i kanë bëllë zhërë logarit e institucioneve, për shkak se... Gjitha institucioneve? Gjitha institucioneve, për shkak se të tojnë që kërë qëllë zhërë logarit, në qëllë bënka kreditore, aspo disë, këtore ekonomi i fërësëmirëna, po faktikisht në nuk i kemi qëllë ato zhërë logarit në institucionet, për ka qëllë Ministria. Edhe ata në vendës jemi për regullu gjonat ma heret, edhe kërë të mbyllin një rrugë, më konë rruga tjetër, ka që më ta e ka mbyllë rrugën edhe s'ka mënu me qilë tjetërën. Kështu që jemi ardhë një... Sa ku ka që i një papagat? Po, jo pagat, po e këtu të meditjet, bashkëpuntorët, për shfaqet se na kemë kostime, skenografi, bashkëpuntorët ndryshëm. Jemi dikon për i qërshojt, nuk kemi morë, nuk kanë qitë parë në gjërë logari. Që ta shkanë fillu me qitë do meditjet që kemi qenë Bulgarinë korrek, edhe në shtator, me 14 shtator, gjysë e jo kanë qitë, gjysë e jo kanë qitë, se është problem, se ata nuk përdinë dhe që kanë të bonë një farë mënyre. Në kemë ullëtu dilën, me ditet për Finland, nuk besaj që dalën, se së përdojnë halësën dalën Bulgarisë. Në 36 vetë me që pa me ditje, në Finland me 2 euro gjysë bukë nuk mund shmangër. Kështë që është boni një alla konë shumë e modhe, cila Ministria Financa, Ministria Kulturës nuk përgjojnë njërën sëse mi qitë mjetët kumit që s'kanë gjërlova i skemi, po se mi pagu njëzit. Për një kontrat që ose blejmë një material dikon, duen 20 vena me bo 20 shkresa, 20 arsytime. Është një papërgjësi totale. Zotë Ibrahimaj, cilat janë problemet, projektet në fakt, cilat janë projektet dhe sfidat që po ju presin këtë vetë, këtë pjesë në dy vitit? Po, ne kemi kalu tri premjera me sukses,
premierën e parë ka bërë Teuta Krasniqi, balerinë jona, që ka një eksperiencë që ta më të vërtet një balerinë e mirë, e ka bërë me temë, me gjitha i ka bërë vetë, rada është po që e mirë. Kjo ka qenë risia për këtë vetë, përveç që kemi dalë jashtë Kosove. Edhe në fund vitit, në fund kësaj sezone, e ka se nën kajtazi balerini një shfaqe, cilën e ka komponua dhe muziken vetë. Në me që e ka eksperiencën e duhun si balerin, e ka dhe të krymë edhe Akademinë e Muzikës, i një notat, dhe e dinë se për qëfar levizje, qëfar takte, qëfar numra, qëfar dhe të mi shkru. Që që besoj që i kom dëgju disa pika që i ka bo, kanë pëlqy shumë, edhe ajo me motive tonat. Kështu që ne i kemi ato që i parashojmë një vjetë për para, ne i kemi realizu dhe i sëtë. Problemet e na tash që ndërën maj modhe që na nuk kemi shkollë baletit, se baleti shumë shpejt këta, përveç që ju ka lënë ku a lojës, kanë problemet ndryshme, vajzat i bojnë ka 20-30 vjetë, disa e në martu, disa po martuën, disa, dhe mënë, ki për mungjes të kuadrit, mungjes të kuadrit, normal që dhe baleti është si organizmi që ka nevojë gjak 3 për çdo ditë më përfitu, por ne na kanë vyllë shkolla e cila është ajo vena kryesore e cila e furnizon baletin. A ka interesim? Ka interesim, ka interesim normal që ka, dhe ka 3 shumë talentum, por ne na duhet me qenë në shkollë baletit ku trupa baletit, ta që lujnë çdo ditë që ka lujnë 50 premiera me qindra repriza që kanë punuar shumë koreografë botënorë, këta kanë eksperiencë me dhëmësi. Gjashtu e është gjithë konë botë. Kësit të na, shkon komunë edhe konkurën me një diplomë që i ka morë në Shqipëni të qitë kafe, edhe jo për balet, për koreografi, edhe ata thonë, jo ka diplomë, se qa që vetë dhja të njëzit që si nërët kërë më po të otërë. Unë nuk i gjykoj pëse si nërët, po pëse spysin. Gjdo njeri që është që qyrë, pak që shetë një shka, që qyrë lojme, që në lidzë gazetë, që të në qytetë, e dinë për suksesën e baletit tonë. Gjdo njeri, këtë shkojnë në katonë, këtë shkojnë, a bravo ju kofë, se ju kemë për cilë, kërse komuna jonë, drejtorati për arsim, nuk e dinë. Nuk e dinë që në kemi sukses, edhe nuk e dinë që qëta njëzë që jënë aty i kemi morë dikon, i ka shkollu dikosh, nuk e nërë për home. Në që jemi në fund të misionit, nëse mundëm i si informat atyre që në përcjelin dhe dojnë që fmit e tyre t'i drejtojnë balet, cilë është rruga? Rruga për presi me shpres, që nëse shteti ju levizionat, ne bojnë një objekt dikon një shkollë, që në Kosovë, në Prishtinë dhe në Kosovë, ka shumë studio. Po në formë trajnimeve, kurseve, ju nuk keni një të mbrejt. Ato e në kurset private, që la ti mojnë, do ishtë në zonë sa tonë, po dhe do që në tru, për punë normal, biznes të funi mram, që ato nuk jenë shumë profesionale, normal që nuk jenë dëmshme, por nuk jenë profesionale dhe nuk mësojnë ku me ditë që ka baleti, ishtë shkollohet në ryshe, e studio është, për në piqojnë fëmin një orë, dy orë, si këmi qënë qërë dhe, piqojnë balet, kanë qërë pak në levizim, mësojnë në diska. Ma shumë dëfrem. Ma shumë dëfrem, e jo shumë profesionalizim. Zotë Ibrahima, falemderit që këndo po me qenë emisionin e kulturës në RTK. Falemderit për ju me. Suksesin projektet e ashme, besoj që kemi mjë post prap për projektet reja. Ne jemi të gacim. Falemderit. Mishte emisionit për kulturë, mirë mbeqime programin e vazhdim të Televizionit e Kosovës.